Rritja niveli tekniko-profesional të të gjithë mjekëve veterinerë ishte në fokus të një takimi zhvilluar këtë të mërkur në drejtorinë e bujqësisë Shkodër. Presidenti i urdhrit profesional të mjekut veterinerë, Thoma Apuriqi, tha se ka shumë mjekë veterinerë të rinjë të cilët punojnë në profesionet të ndryshme, prandaj duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të punuar në profesionin e tyre. Si pas Apuriqit, tregu ka nevojë për shërbimin veterinar. Ka shumë mjekë veterinarë të rinjë të cilët unë ju bëj thirrje të grumbullohen, të mbështeten njëri tjetrit për t'i promovuar, sepse ata sot nuk punojnë si mjek veterinar ose ndihmës mjek, po punojnë deri në koncentër, shitës, kamarier, punëra të tilla që nuk justifikojnë atë arsimim që kanë bërë. Me ndryshimin e ligjit, me mbështetjen edhe tonën si urdhët, po dhe mbështetjet e tjera, institucioneve të tjera, aktorë dhe faktorë të ndryshmi që ka, mjekët veterinarë do të gjenë vetën atyre, pasi tregu ka shumë uri për shërbimin veterinar. Nga Shkodra, Apuriqi i bëri thirrje të gjithë qarqeve të tjera që të marrin shembull këtë qytet për të mbështetur këtë urdhër si vetmi zë që mbështet veterinerin. Nga Shkodra unë i bëj thirrje gjithë qarqeve të Republikës që me gjithmonë duhet marrë shembull për të mbështetur këtë urdhër si vetmi zë që mbështet veterinerin, pasi mjeku veterinar në Shqipëri akoma është një profesion shumë i nderuar, po i pavlerësuar, i pamotivuar, i pambështetur, dhe me ndryshimet e reja që ka pësuar ligji i shërbimit veterinar, me mbështetjen të cilin ka filluar ta bëjë qeveria, po duhet ta bëjë akoma më tepër për ta ndryshuar këtë shërbim, për ta mbështetur, për ta motivuar. Në këtë takim morën pjesë veterinerë të ndryshëm të qarkut Shkodër, ku ndanë edhe disa certifikata për ta në fund të takimit.